Ky është Agim Treni. Temperatura e lartë që ka kaluar kur ishte foshnje e ka lënë invalid. Komplikacionet e shkaktuara prej saj kanë dëmtuar pjesën e trurit që lidhet me ekuilibrin. Për këtë arsye, 50 vjeçari nuk arrin të qëndrojë në këmbë. Kapi kolla mirë, edhe më mori ekuilibrin, më lëdha pak probleme me durët e këmbët. Motra vëllezrit u martun, pastaj babi vdiq, mami ka 4 vjet që ka vdekur. Tashi unë kam 4 vjet që jetoj vetëm fare. Çdo gjë është vështirësuar shumë për Agimin, sidomos pas vdekjes së nënës së tij. Vjeçari tregon se her pas here e ndihmon motra e tij që i gatuan, ndërsa 2 vëllezërit e tjerë i ka jashtë vendit. Të gjitha gjërat të tjera unë i bëj vetë. Domethënë i nxjerr gjellën vetë, laj pjatat, ai vetë. Kur marrë gjella, vjen prapë motra, bën gjellën, lash flash shtëpinë edhe ikën. Po vëllezërit ku i keni? Një kam në Angli, edhe një kam në Itali. Por të dashur më duan shumë, po s'kan mundësi. Arsimi nuk kam pas mundësi me ndjek, sepse shkollat kanë qenë me shkallë, edhe unë u rrita pa arsim. Po motra më ka mësuar që të shkruaj dhe të lexoj. Por ndihmë japin edhe komshinët e pallatit. Ai nuk bën dot gjë vetë. Banjo këto kështu rrobat kur që heq vetë i bën vetë. Po ne mund ta ndihmojmë për një gjë kështu, jo në ushqime, jo ditë ngrofimi që i gjellën dhe t'ia vëmë aty. Po njërin maman e Agimit. Po. Kishte ajo një breng që do Kishte një breng, thojtë do vdes, thojtë edhe do le djalin. Pavarësisht këtyre problemeve, ai është optimist dhe shpresën sipas tij ia jep besimin në Zot. Kam një shoqëri që nuk e kam djerë smundjen që kam. Por vetëm Zoti më ka bërë të kënaqur në gjendjen që jam. Kam 25 vjet që besoj në Zot edhe shkoj rregullisht në kish. Ai ka fuqi jo mua, po çdo njeri në këtë botë që ta bëj të lumtur në gjendjen që është. Edhe për mua është antistres më i mirë në botë. Optimizmi i tij është shpresë edhe për personat që e njohin. Ne i ndihmojmë kur merr ndonjë pazar që merr ndonjë frut në ushqim, e nxjerrim e hipim lart kat 5. Po kjo është artist, kjo është shërbet. Kena jep korajën ne, ku mërzitemi. Dile shiko Gimi si përballon që këtë vështirësi vetëm, i qeshëm. 50 vjeçari kërkon ndihmë nga Ministria e Çështjeve Sociale dhe Bashkia e Tiranës. Unë këtë katën e 5 më thonë vërtetën e kam problem. Kam të nevojshme një shtëpi private, që të lej motorin, se ka një motor se s'kam ku ta lej, edhe që dalë kollaj, dy kollaj, këtë një guzhinë që unë mund gatua edhe vetë. Fal ndihmës së miqve, ai ka ndërtuar këtë motor, por është ndërtuar në mënyrë artizanale dhe shpeshherë ka probleme. Ai bën apel për ndihmë pasi nuk ka mundësi që të blejë një automjet të ri të përshtatshëm për invalidët. Kur prishet, nuk e merr asnjëri përsipër nga këto që rregullojnë motora me 2 rrota. Edhe do Zoti që ky shtet ta vejë dorën e zemër për ne.